Vlezen, nuk përdu mi u lodhë shumë, po veç përdu mi u tregu një porosi dvogël. Në 2001, kër u bënë problemi, erdhen burra për jashtit, me në pajtu edhe me në ndreqë. Se edhe krejt me u faru, për sëri do të mu ullë edhe mu morë vesh me në nëshkrim, me dialog. E kur vjen kjo ekip për jashtit, edhe nisin me i vizitue venet, e nisin pin shkup, e shkojnë të tërop, e shkojnë gostivar, e shkojnë kërqov, e dalin ndibër, e dalin stru, e mri nohër atje. A ki për këty si shkapi ju për këthen atje një dhe, një vlavi jon, i cili ra minan të tërop, ndoshta ju kujtohët kjo pun, isha Allahu Gjellale ka pranu shëhit. Prej vlaznive, të cilit i kishte friga Allahu Dhul Gjelal, edhe bajke namaz, edhe ishte përpikt për me dashtë Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe mas ju këthijte, mas pja të ultimit, po zatetmi, edhe po thotë, o hoqë, a e dinë thash ka folqin ato mrejna ati, thash jobe, tha kur u nisën piktuhit, i panë dy minare në saraj, po masën e të hecë, asaj fushës, në gjatë minare, në shmajt minare. Po kur henën të tërë, minare plot. Po kur shkun gostivar, minare plot. Po kur shkun kërqo, minare plot. Po kur shkun dibër, minare plot. Po kur mërinë në strug, qashtu, ma në fund tha. Qka po lipin këta? Po veni tha koka i këtinve. Ha? Qka po lipin këta, veni koka i këtinve. O dhezën, këtë dunjoj e din që veni ashtë i joni. Ama qka ka një senë? Nona si nona, e cila është ma e mëshirëshme për fëmijën e vetë, nuk ka mu ma e mëshirëshme se nona. Me konë se a i fëmija nuk ka, nona habitet mas punëve shpijës e harron me i dhonë fëmijës vetë gji. Ama i fëmija kur ka, nona shkon edhe jep gji. Edhe na, vaktin e kina me kajtë. Nëse na nuk kajna, kur kush nuk ne e gji, nuk ne e tomën me pi. Nuk pedia jam i qartë. Lusë Allahu Dhul Gjelal, që me na forcu edhe me na bo për atinve që e kanë friga Allahu Dhul Gjelal, edhe me na bo për atinve shka na i gëzojna këtë drejta edhe na i gëzojna këtë ven. Sa Allahu Dhul Gjelal ka përmajnë në Kur'an, inë në erda jeri thuha i badje salihun, këtë tokë kanë me morë në dorë robërit e mi të cilët janë burat mi. Këja në premtimi Allahu Dhul Gjelal. Ama që kjo shka atë në dorë, që to 100 vjetë e fundit ashtë për mu vendisu musliman, se 100 vjetë histori shumë pak janë, ashtë për mu vendisu dunjoja, edhe dunjoja ashtë duke lipën ilaq, edhe atë lipë zgjedi, a ilaqë ashtë Allahu, të fjallët e tina, të pejgamberin e tina. Ata të cilët e dojnë Allahu në pejgamberin, do të jetojnë mirë në dunjoja në heret. Ata të cilët dojnë me që luftë me Allahu, ta dini që Allahu është më i madhi, edhe Allahu s'ka mujt me mujt kurkush, as Firauni, i cili akon në mbretë të dunjojës, edhe kurkush hiç nuk mundet me mujtën. Pra ta syje pra, keni frikë Allahu Dhul Gjelal. Donë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çoni salavat mbi ta, e çaj i cili çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu mbi ta çon salavat, jo një herë po 10 herë me gjithë melasit e tina.